Ra dëshmor me të vetmin ideal, çlirimin e tokave etnike shqiptare. Kështu e shkruan 18 vjet më parë në pllakën përkujtimore tek varri i dëshmorit më të ri në mosh, pjesari i ushtrisë shtirimtare për Preshev, Medveç dhe Bujanoc, Daud Sulejmani. Nëna Lidi kujton me mall djalin më të vogël të saj, i cili kishte braktisur medresën në Gjilan për të radhitur në ushtrinë shtirimtare. Gjali kur uin luftat e të shëknjehem konkrenare, pasaj kese ke ino një shala bo në kej. Me Kosovën, Kosovë alindore mu bo me neve dhe mu knoq. Daud ishte shembulli më i mirë i adhe dashuris, thot ish komandanti brigadës së Dobrosinit dhe Bi Hajdari. Daud i kishte 16 vjetë dhe i kishte aj traditat familjare që t'i vazhdan të deri në bashkimin e troj shqitare. E organizate veteranve të luftës, bashkë me bashkësin lokale në Dobrosin, në shenjëndërimit të jetës dhe veprës të dëshmorit Daud Sulejmani, organizuan njësër aktivitetesh kulturore sportive, ndërsa bën edhe homazhe tek varri i dëshmorit. Ishte pjesë e jonja pandashme dhe do të mbetet në kujtesë në historinë më të re. Rënja e dëshmorit Daud Sulejmani në moshë shumë të re tregon se ne si komb kemi sakrifikuar shumë për atë pak liri që kemi në sot. Që në moshë të re Daudi diti dhe na mësoi që ky vend duhet të jetë Kosovë, duhet të jetë Shqipëri. Daud Sulejmani ishte vetëm 17 vjeç kur ra në altarin e lirisë me idealin për lirinë.